Festojmë me helm, dhe i themi vetes gëzuar. Kur vijnë festat, harrojmë gjithçka. Harrojmë kufijtë, harrojmë masën, harrojmë edhe vetveten. Tavolinat mbushen me ushqime të tepërta, jo për të ushqyer trupin, por për të treguar sa të zotët jemi. Por në të vërtetë, jemi duke u vetëshkatërruar me buzëqeshje në fytyrë. Hamë mish pa fund, ëmbëlsira që tronditin pankreasin, pije që trullosin mëlçinë. Dhe pastaj dalim të shëtisim me stomakun plot si për të treguar trofeun tonë të sëmundjes që sapo fituam. Festat janë për të kujtuar dashurinë, përqafimin, faljen. Por ne i kemi kthyer në gara, kush ha më shumë, kush shtron më tepër, kush e shkatërron veten më bukur. Zemra nuk feston. Zemra lodhet. Mëlçia nuk gëzon. Ajo përpiqet të pastrojë çfarë nuk duhet të kishte hyrë kurrë në trupin tënd. A ka kuptim një festë që përfundon me ilaçe, me vizita mjekësore, me dhimbje dhe pendesë? Është koha të zgjohemi. Nuk ka asgjë festive në tepricën që vret. Le të festojmë me masë. Me mend. Me dashuri. Sepse kur trupi sëmuret, festat nuk kanë më asnjë kuptim.